Ka kaluar shumë kohë që kur aktori me famë botërore Leonardo DiCaprio ka surprizuar të gjithë shqiptarët teksa i është bashkuar fushatës për mbrojtjen e lumit Vjosa. DiCaprio me fanatizëm u përpoq të rikonfirmonte vlerat që mbart në vetvete Vjosa përmes promovimit pavarësisht tentativave të vazhdueshme për të shkatruar lumin. Ai vuri në plan të parë natyrën duke hedhur poshtë të gjitha përfitimet ekonomike që do të sillte ndërtimi i hidrocentraleve në atë zonë. Sipas DiCaprios, ndërhyrjet në lum do të jenë një mallkim për këtë bukuri të veçantë. DiCaprio nuk ka nguruar të nxisë njerëzit duke u bërë thirrje për t'u bashkuar peticionit që synon të mbrojë të ardhmen e lumit. Ai ka bërë një tjetër postim në rrjetet sociale dhe vërtetoi se nuk e ka harruar Shqipërinë, dhe aq më tepër lumin Vjosë. Lumi Vjosa i Shqipërisë është lumi më i madh dhe më i egër në Europë. Nga malet e Greqisë deri në detin Adriatik në Shqipëri, ai shtrihet në 300 kilometra plotësisht i lirë nga barrierat artificiale, si dhe digat e hidrocentraleve. Lumenjë dhe porenjë që janë deg të Vjosës janë shtëpia e më shumë se 1100 specieve të botës së egër, shumë prej të cilave janë të kërcënuara. Vjosa është kurora blu e Europës dhe njerëzit në gjithë Shqipërinë duan ta mbrojnë atë. Ata po i kërkojnë qeverisë së Shqipërisë për të krijuar parku nacional, i cili do të ishte parku i parë i lumit të egër në Europë. Bashkojeni me ta dhe nënshkruani peticionin, shkruan DiCaprio në postimin e tij sensibilizues.